Bashkimi Demokratik për Integrim ka dorëzuar gjën në Komisionin shtetëror të Zgjedhjeve ankesën me të cilën kundërshtohet për shirja në regjistrin për zgjedhjet parlamentare 2014 dhe 675 votuesve nga pushteci të cilët kanë kërkuar realizimin e votës në ambasadën e Maqedonisë në Tiranë. Si pas edhën si të bëdë izbujar Osmani që të gjithë këta vëtuas nuk përmbushin kushtin ligjor që të marim pjesë në zgjede të njështë e 7 prilit dhe aqë më pak për të vëtuar kandidatin për deputet e Europës. Kodi zgjedor para sheqartë se të drejt votimi kanë qytetarët ma adres vendbanimi në Macedoni, kurse në rastin vëtuasve nga pusteti, ata nuk kanë fara adres vendbanimi në Macedoni. Këta qydetarë janë shtetas të Shqipëris ma adres vendbanimi, por në Shqipëri dhe për arsyet të Macedonisë për të pasur mundësinë e votës. Duke qenë se angazhohemi për zgjedhje të drejta, ne kërkojmë nga KSHZ-ja të fshi këto persona nga regjistri i votuesve, sepse atyre nuk u përket me liq e drejta për të votuar, tha Osmani sot në konferencën për media. Ne vlerësojmë se kjo do të ishte mënyra më e drejtë për të bërë procesin zgjedhor të besueshëm, të pranueshëm për të gjithë palët. Ndërka që lënia në regjistër të këtyre personave do të ishte në konflikt të hapur me përcaktimet për zgjedhje të rregullta dhe të ligjshme. Ne jemi të vetëdijshëm megjithatë se qëllimi është vetëm një shqiptarë të humbin deputetin e Europës. Pra është një tentim i leqar për të ndryshuar realitetin etnik të mërgatës dhe për të dëmtuar deputetin shqiptar, ka vijuar Osmani. Si pas Osmanit, për fat të keqë në këtë loj kundër shqiptarëve dhe kunder bëdëis e përshirën në kaluar edhe pëdëshëja, dërsa gjukat dhe administrative nuk mori parasysh argumentet ligjore dhe vendosi në mënyrë politike. Në apelojmë dherit e këpartit në këshëzë, si dhe mos pëdëshën, të reshto të pak të njëherë me shqiptarët dhe të votojnë ankesën në bëdëis duke e thë një 675 votuaz që kërkojnë të jenë pa drecish pjesë e procesis gjedhor më 27 april, shtojmë të e si da iz Bujar